أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون فخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين أيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. نعم ات الله تجث مشيش مشيب برسيت Një shenj tjetër për ta është që para ardhës të tyre ne ingalkuam në anijen e mbushur plot të nuhut dhe për ta krijuam mjetet e ngjashme me atë anije në të cilat hipim. Po të duam, ne i fundosim ata e atëherë as nuk do të mund të ndihmoj kush, as nuk do të mund të shpëtojnë, por vetë se me mëshirën tonë duke i lën ata të knaqë një farkohë. Kur atyre e thuhet, duaj unë asaj që keni para jush dhe asaj që është pas jush. Me qëllim që Allahu t'ju mëshiroj, ata nuk dëgjojnë. Sa herë që atyre u vjen ndonjë nga shenjat e Zotit të tyre, ata i shmangen asaj. E kur atyre u thuhet, jepni nga ato që ju ka dhënë Allahu, atëherë mohuesit u thonë besimtarve, pse ne do t'ju shem ata që po donte Allahu do t'ju shem të vetë, ju jeni vërtet në humbje të dukshme. Ata, jo besimtarët, thonë gjithashtu, kur do të përmbushet kjo premtim dënimi i Zotit nëse ajo që thoni është e vërtet. Ata presin vetëm një Zot të mërshëm, që do t'i kaplojnë ndërsa grinden me njëri tjetrin. Atëherë, nuk do të mund të lënë testament e as të kthehen të familjet e tyre. Dhe, kur të fryhet në sur, ata do dalin nga varë dhe do nxitojnë drejt Zotit e tyre, duke thënë, mjerë ne, kush në ngritje prej varëve tona, do të thuhet, ja kjo është ajo që ka premtuar i gjithëmëshirshmi, të dërguarit kanë thënë vërtetën. Do tjetë ajo vetëm një zë i tmerrshëm,
e ata të gjithë do të paraqiten para nesh. Atë ditë askujt nuk do t'i bëhë ndonjë padrejtësi dhe ju do shpërbleheni vetëm sipas asaj që keni bërë. E ka thënë vërtetën Allahu xhallashanuhu. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Takohemi sërish në një emision tjetër, në një ditë tjetër të re në emisionin ton para iftarit, duke lutur Allahun xhallashanuhu që dhe këtë ditë të sotshme të agjerimit ton, këto 10 ditë të cilat mbaruan nga ky muaj i bereqetshëm, nga ky muaj i Kur'anit, nga ky muaj i agjerimit, Allahu xhallashanuhu të na i pranoj dhe të na i bëj kabul. Ishin ajetet 41 dhe në ajetin 54 nga surja Yasin, të cilat për njëve i lexoi hoxha i nderuar Bashkim Efendi Spahiu, imam në xhamin Mudarris Ali Efendi në Prizren. Hoxha Efendi, mirë s'keni ardhë. Pra, të ndërrujë të shikuës në të njëtë një kohë, hoxha, përveç që lexoi Kur'an, do të bëjmë me të muhabet, do të bashkëbisedojmë për temën e sotme, për atë për cilën e kemi zgjedhur shpalljet hyjnore. Shpalljet të cilat Allahu xhallashanuhu i kishte zbritur të gjithë pejgamberëve të tij, duke filluar nga Ademi alayhiselam, njeriu i parë, krijesa e parë, deri tek Muhamedi alayhiselatu wassalam në shpalljen e fundit hyjnore me vulën i cili konsiderohet në të njëjtën kohë edhe vula e pejgamberisë, pejgamberëve pra, Kur'ani famëlar me të shpalljen hyjnore të cilën erdhi pejgamberi ynë Muhammed Mustafa alayhiselatu wassalam. Bashkim Efendi, me të vërtet, nëse neve flasim tash për se cilën për këtyre shpalljeve apo këta pejgamber, pa dyshim që ata ishin të shumtë. Mirë po, për fillim, do të pyetnim, cili ishte qëllimi dhe misioni i pejgamberve që erdhen me këtë shpallje hynore? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Was salatu was salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi ecma'in. Falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut xhallashanuhu. Paqja, rahmeti dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi Muhamedit alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Lejoni që në fillim të përshëndes të shikuesit e këtij televizioni me përshëndetjen islame, selam aleikum rahmetullah. Dhe një herët t'ju dëshiroj agjerim të lehtë dhe të pranuar nga ana Allahu xhallashanuhu. Amin. Tema për cilën do të mundohemi të bashkëbisedojmë, të flasim sonte, është një temë goxha e gjerë, është një temë që lyp një shtjellim më të thuktë, një shtjellim më të gjerë, por neve do të mundohemi shkurtimisht pra të bëjmë fjalë për shpalljet e pejgamberëve në përgjithësi, e për shpallin e pejgamberit ton Muhammed a.s. veçanti, pasi që gjendemi në muajin e madh të Ramazanit. Mund të quajmë edhe muajin e Kuranit, sepse në të filloi të zbretë Kurani, pikrisht në muajin e madh të Ramazanit, më saksisht në 10 ditën e fundit të Ramazanit, dhe më saksisht në natën e madhe, në natën e madhe të Kadrit, që Allahu xhallashanu na thot bismillahirrahmanirrahim, Shehru Ramadan e ledhi unë zile fihi l-Kur'an. Muj Ramazanit është muj në të cilin filloj të zbret e Kur'ani. Pasi që jemi në mujnë e Kur'anit, jemi në mujnë që filloj të zbret e shpalja pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Ne deshëm që shkurtimisht të bëjmë fjalë se si i erdi vahi, si i erdi shpalja, si i zbriti Kur'ani pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Dhe para se të flasim pra se si erdi vahi shpalja Muhammed a.s. dhe cili ishte misioni apo qëlimi i ardhjes e pejgamberit a.s. si pejgamber, para se të flasim për këtë, do të ndalemi shkurtimisht të bëjmë fjalë për misionin e pejgambereve para Muhammed a.s. cili ishte misioni tyne, cili ishte qëlimi tyne, cili ishte shkaku i ardhjes se pejgambereve një pas një, kohë pas kohë, etap pas etape, periudhë pas periudhe. Dihet mirë se 25 pejgamber të Allahu xhallashanuhu janë të përmendur në Kur'an Kerim, dhe për tre prej tyre të cilët përmenden në Kur'an Kerim, nuk dihet sakt se a kanë qenë pejgamber apo nuk kanë qenë pejgamber. Por nuk do të thotë se ishin vetëm këta pejgamber që përmenden në Kur'an, por ka patur pejgamber
para Muhamedit alayhi salatu selam që Muhamedi alayhi salam në një hadith të tij, në një thënie të tij thotë ishin gjithset 124,000 pejgamber. Dhe për këtë arsye Allahu në Kur'an Kerim po i thotë pejgamberit alayhi salam për disa prej tyre të kemi treguar dhe për disa të tjerë nuk të kemi treguar. Andaj prej 6 shtyllave të imanit, një prej tyre është të besuarit në pejgambert e Allahu xhaleshanu. Misioni i të gjithë pejgamberëve ishte i njëjtë. Frymëzimi i të gjithë pejgamberëve ishte i njëjtë. Ata kishin qëllimin e njëjtë, kishin synimin e njëjtë të ftonin njerëzit në besim në Zotin e vetëm një. Prej kohës së njeriu të parë, dhe pejgamberit të parë, Ademit alayhi salatu selam, deri te pejgamberi jon Muhamedi alayhi salatu selam, vule pejgamberisë, misioni tyne ishte i njëjtë. Argument për këtë kemi fjalën e Allahut xhalleshanuhu që Allahu xhalleshan në Kur'an po thot Bismillahirrahmanirrahim wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayh annahu la ilaha illa ana fa'budun sadaqallahu alazim, që do të thot nuk kemi dërguar asnjë pejgamber tjetër para teje ndryshe përveç se kemi frymzuar atë se vërtet nuk ka zot tjetër përpos meje, prandaj më adhuroni mua. Argument kuranor, ajet kuranor ky, fjale Allahu Gjellëshanu kjo që po na e bën neve me dije se qëllimi i të gjithë pejgamberëve, misioni i të gjithëve, ishte që të ftonin në besim në Zotin e vetëm, në Zotin e vetëm një. Pra qëllimi i ardhjes e pejgamberëve ishte që t'i udhëzonin njerëzit në rrugën e Allahu Gjellëshanuhu, që ta besonin Allahun pa rival, pa shok, t'i bëjnë ibadet Allahu Gjellëshanuhu. Për këtë çështje, na dëshmon edhe një ajet tjetër kuranor, që të gjithë pejgamber të Allahut e kishin synimin e njëtë, të gjithë ata e kishin qëllimin e njëtë. Allahu Gjellëshanuhu thot, Bismillahirrahmanirrahim, inna euhajna i lejke, kema auhajna ila Nuhi wa nëbijina min ba'di wa auhajna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Jakuba wa al-Asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Suleimana wa atajna Dawud Zabura ila akhir l'aja dherin e fund të ajetet që pona thot Allahun Gjellëshanuhum ne të kemi frimzua ty Muhammed si që kemi frimzua Nuhun dhe pejgamberët pas ti, kemi frymzuar Ibrahimin, Ismailin, Ishakun, Jakubin dhe pasarësit e Jakubit, Isain, Ejubin, Yunusin, Harunin, Sulejmanin e i dham Davudit Zëburin. Kemi dërguar të dërguar të tjerë për cilët kemi tërguar që në parë dhe të dërguar për të cilët nuk të kemi tërguar e i ka folur Allahu Musaut me fjalë. O kellem Allahu Musa teklima. Pra, edhe një ajet tjetër kuranor që po na bën neve me dije se pejgamberët para Muhamedit alayhi salatu selam, edhe për ata të cilët na tregoi Allahu në Kur'anin e Kerim, edhe për ata të cilët nuk na tregoi dhe na tregoi pejgamberi selam se nuk pati popull dhe mes që nuk pati të dërguar, dhe misioni i të gjithë atyre ishte njëjtë, që t'i ftonin njerëzit në besim në Zotin e vetëm një. Allahu xhallashanuhu dërgoj pejgamber kohë pas kohë, periudhë pas periudhe, etapë pas etape, në mënyrë që njerëzit në botën tjetër mos thonë para Allahut, ja Rab, nuk ka pas kusht na udhëzoje, nuk kemi pas të dërguar. Për këtë arsye Allahu dërgoj në çdo mes pejgamber dhe pati prej popujve që i besuan, pati prej popujve që i kundërshtuan, i dëbuan, i mbytën e tjera tjera. Pejgamber të Allahu xhaleshanuhu që janë 25 të përmenë në Kur'an, 5 prej tyne janë ulul azmi minar rusul, që bën pjesë edhe Muhamedi alayhis salam, shëmbëltyra e njerëzimit, pejgamberi alayhis salam. Pra 5 të dërguar më të vendosur dhe 5 të dërguar të cilët përjetuan sakrifica, përjetuan peripeti gjatë kohës së shpalljeve të tyre, gjatë kohës së vahjeve nga ana e Allahut xhaleshanu. Prandaj për ta rumbullaksuar këtë pyetjen e parë të parashtruar nga ana juaj, ne mund të themi se mision i pejgamberëve që Allah i dërgoi në këtë botë, në këtë dunjë, ishte një qëllim
dhe nuk mund të themi se ky pejgamber është dërguar për këtë fe, ky për këtë fe tjetër, ky për këtë din, ky për atë din tjetër. Po, tek popujt e ndryshëm janë dërguar pejgamberët, po misioni i ardhjes së tyre në këtë botë është një. Ti ftojnë njerëzit që të besojnë në Allahun e vetëm një. Me të vërtetë tër ky numër i këtyre pejgamberëve të Zotit, pra që përmendet ju 124.000 siç thuat në atë thënien e pejgamberit alayhisalatu wassalam, ne hep të kuptojmë se gjithë ata kishin misionin e vet, gjithë ata kishin qëllimin e vetëm, ai ishte monoteizmi. Pasi që gjithë ata paskën pas qëllimin e vet, të njëjtin monoteizmin, besimin në një Zot. Atëherë cilat mund të themi se mund të jenë mënyrat e shpallës cilat Allah xhaleshanuhu u azbriti pejgamberëve të tij, cilat ishin ato pej mënyrave që ndoshta na e përmend edhe Kurani? Natyrisht qëllimi i ardhes së të gjithë pejgamberëve thamë se ishte një. Frymëzimi i tyre ishte i njëjtë, që të ftojnë njerëzit në besim në Zotin vetëm një. Ndërsa mënyrat se si Allahu xhaleshanuhu u dërgoi vahin, u dërgoi shpallet pejgamberëve të Allahut xhaleshanuhu, ndryshonin nga njëra tek tjetra. Argument për këtë kemi fjalën e Allahut xhaleshanuhu, ku Allahu xhaleshanuhu në Kur'an i Kerim po thotë kështu: Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li basharin ay yukallimuhu Allahu illa wahyin aw min wara'in hijab aw yursila rasulan fayuhyi bi idni ma yasha innahu aliyun hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Çë do të thotë? Nuk është përcaktuar për asnjë njeri, për asnjë pejgamber, që Allahu t'i flasë në ndonjë mënyrë tjetër, përveç nëpërmjet frymëzimit ose pas një kështjelle, ose dërgon një të dërguar për ta inspiruar atë me lejen e tij çka të dojë. Vërtet Allahu është i lartësuar e i matur. Nga jetën e fjalë, nga kjo fjalë Allahu xhaleshanuhu ne po kuptojmë se ishin tri forma të shpalljeve. Ishin tri forma të mënyrës së shpalljeve se si Allahu xhaleshanuhu u dërgoi pejgamberëve shpalljet, pejgamberëve pra vahin. Mënyra e parë që ciket në këtë ajet kuranor është inspirimi, është frymëzimi. Kur pa ndërmjetësimin e melekut Xhibril, Allahu xhaleshanuhu e frymëzon të dërguarin e tij. Kësi lloj shpallje i erdhi Ibrahimit alayhisalatu wassalam. Pra kjo shpallje i ndodhi Ibrahimit a.s. Pastaj në vazhdimësi në katërt kuranor bëhet ose pas një kështjele, pas një perdeje, i flet Allahu xhaleshanuhu të dërguarit të tij, pejgamberit të tij, pa ndërmjetësimin e melekut Xhibril, drejt për drejti ky lloj vahi, kjo lloj shpallje i ndodhi Hazreti Musës a.s. ku kemi ajetin e lartë cituar: Bismillahirrahmanirrahim, wa kellem Allahu Musa teklima, dhe i foli Allahu Musait me fjalë. Kjo është mënyra e dytë e vahit, kur pra Allahu xhaleshanuhu i flet të dërguarit e tij nëpërmjet jo nëpërmjet melekut Xhibril, po pas perdeje dëgjonte zërin e Allahut, pra i fliste drejt për drejti. Kjo ndodhi tek Musa alayhi salam. Edhe forma e tretë apo mënyra e tret e vahjeve, e shpallive që ndodhe pejgambereve të Allahu xhaleshanuhu ishte kur Allahu xhaleshanuhu e dërgonte të dërguarin e ti, melekun e shpalljes, Xhibrilin, për t'i inspiruar, për t'i apru vahin apo shpalljen pejgamberit të ti që e kishte zgjedhur për pejgamber. Pra forma e parë në përmjet frymëzimit, e dyta në përmjet perdes, dhe e treta pra kur e dërgon të Xhibrilin, sepse të gjithë e dim ne se Xhibrili është meleku i shpalljeve, meleku që u apruri vahjet, shpallet pejgamberëve në përgjësi, por edhe Muhammedit alayhi salatu selam. E në formën e tretë të vahjet bën pjesë edhe forma, mënyra apo metoda se në çfarë mënyre i erdhi vahji pejgamberit ton Muhammed alayhi salatu selam. Pra këto ishin tri forma, tri mënyra me cilat ju erdhen shpalljet pejgamberëve të Allahut. Të nderuar të shikues, pra jemi drejt për drejt nga xhamia e Saraçhanës këtu nga qyteti i Prizrenit me hoxhën ton të nderuar Bashkim Spahiu, imam në xhamin Mudarris Ali Efendi në Prizren, për të bashkëbiseduar me të për temën shpalljet hyjnore.
Neve mund të na ndiqni edhe nëpërmjet faqes tonë në internet www.rtvbisa.com, por edhe nëpërmjet valëve të radios 102.3 MHz. Gjithashtu, gjitha këto ligjërata mund të ndiqni të inqizuara edhe në faqen tonë pra në YouTube. Bashkim efendi, pam neve në përgjithësi ato mënyrat e shpalljeve që Allah Gjeleshanu pra në përmjet tyre u azbriti shpalljet pejgamberve Zotit. Mirë, tash po dojmë ndim pak më shumë për pejgamberin e fundit, pejgamberin cilin Allah Gjeleshanu azbriti Kur'anin. Si i vinte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpallja? Si i ardhë? Po, pejgamberi alajhi wasallam shpallja e vinte, na tregon më së miri Hazreti Aisha radhiyallahu anha, njëra ndër bashortët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që thotë se Harith ibn Hishami e pyeti pejgamberin alayhi salam se si vjen atij shpallja. Ndërsa ai i qep përgjigjur, pra pejgamberi salam i është përgjigjur këtij sahabiu kështu: disa herë më vin mua disa si zëra si tingujt e zilës. Kur Muhamedi alayhi salam dëgjonte një zë që u përngjante tingujve të zilës, dhe atëherë kuptonte se po i vinte shpallja. Dhe kjo është vështirë për mua e më ndërpritet pasi ti kem kushtuar kujdes se ç'më tha. Herë të tjera më personifikohet mua Xhibrili si njeri, më flet dhe i kushtoj kujdes se ç'më thot. Nga ky hadith i pejgamberit alayhis salam ne po kuptojmë se format e vahit apo mënyrat e shpalljes pejgamberit alayhis salam ishin dy. Si pas këti hadithi që po të tregohet nga Hazreti Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi a.s. dëgjonte disa shushurima zëra të bletëve, kishte ëndra të bukura në gjumë dhe kuptonte se po i vjen vahi, kuptonte se po i vjen shpalja nga ana Allahu Gjeleshanuhu, dhe thot pejgamberi a.s. kjo ishte forma më vështirë për mu ta pranoj vahim. Dhe mënyra e dytë apo forma e dytë, pejgamberit alayhi salatu selam i paraqitej meleku Xhibril në formën e njerëzit, po herëherë i paraqitej në formën e tij flurore që e kishte Xhibrili alayhi salam. I paraqitej pejgamberit alayhi salam në të shumtën rasteve në fizionomin e shokut të pejgamberit alayhi salam dihetul kelbi, shumtën rasteve dhe ja binte vahin, ja binte shpalljen. Pra ishin dy forma, dy mënyra të cilat Muhammed alayhi salatu selam i erdhi shpallja, i erdhi vahi. E kjo mënyra e dytë se si i vije pejgamberit alayhi salatu selam, i vije edhe të gjithë pejgamberëve, edhe të gjithë pejgamberëve në përgjithësi, se siç tham më parë, Xhibrili ishte meleku i shpalljeve, Xhibrili ishte meleku i cili u abinte vahin pejgamberëve të Allahut xhalleshanuhu. Dhe shumë herë pejgamberit alayhi salam i është paraqit tham në formë të njeriut, që të rëgohet edhe hadithi pra thajru res me flok të shpishura që e ka pyet qka është islami, qka është imani, qka është ihsani, mos të futmi në detalet të spjegimit të këti hadithin, por neve po na intereson se kemi dy forma, dy mënyra të vahjit të shpaljes se si i apruri Allahu Gjellëshanuhu pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu selam shpaljen. Hazreti Aisha radhiyallahu anha thot: e kam parë, thot, të dërguarin e Allahut duke i zbritur ati shpalja në ditët e ftohta të dimrit, dhe kur i ndërprite shpalja, vetullat e ti ishin të mbytura, ishin të mbulura në djersë. Hazreti Aisha të regon se pejgamberi selam gjatë pranimit të vahit, gjatë pranimit të shpaljes, njërësit e vetullat e tia ishin të mbulura në djersë. Dhe në ditët të para të shpalljes, në fillet e para të shpalljes, pejgamberi alayhi salatu selam frigohej se mos po i ik diçka, mos po i shpeton diçka nga Kurani, dhe filloi të mundohej ta kapte, ta mblidhte të tërën atë që po i zbrit nga Allahu xhaleshanuhu. Dhe Allahu xhaleshanuhu po i thot në Kurani Kerim pejgamberit alayhi salam: Bismillahirrahmanirrahim, la tuharrik bihi lisaneke li ta'jala bih, inna alejna jam'ahu wa qur'anahu, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alejna bayana. Sadaqallahu alazim. Çdo të thot, mos e shpejto ti Muhammed atë Kur'anin,
në gjuhën tënde në përsëritje për me nxënë atë më shpejt. Me të vërtet për ne është tubimi dhe leximi i ti. E kur ta lexojmë ne atë, përcillet i Muhammed leximin e ti. E pastaj për ne është sqarimi i ti. Nga ana e pejgamberit alayhi salatu wasalam ishte që vetëm ta mirte vahin, ta mirte shpallin nga Allahu xhalleshanuhu dhe e Allahut ishte ta futë në kokën e pejgamberit alayhi salatu wasalam Kurani Kerimin, ato ajete, ato shpallje, ato pjesë nga Kurani që vinin nga Allahu xhalleshanuhu nëpërmjet melekut Xhibril të shëmbëtyra njerëzimit të Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Bashkë fëndi, ma herët përmendët frymëzimin. Tash në ditët e sotshme ka njerëz të shumë që ndoshta në veçanti ta që shkruajnë thonë se po frymëzohem. A është frymëzimi i tyre i njëjtë i tillë ashtu siç ishte i pejgamberëve të Zotit apo ka dallim? Dihet që pejgamberët e Zotit kanë qenë njerëz të zgjedhur, atë nëse ta thonë se po frymëzohem apo siç është në arabisht ilham, frymëzim, çka është dallimi? Çka mund të themi për këta njerëz që ndoshta e kanë gabim këtë fjalë që thonë? Ka njerëz të cilët e zgjedhin vetveten e tyre. I thënë vetvetes së tyre se unë di, unë frymëzohem, unë kam njohuri e tjera e tjera. Kjo dallon si toka me qiellin, si nata me ditën, nuk është e përbashkët asgjë, bilas nuk bën të krahasojmë kësi krahasime. Sepse pejgamberi të Allahut janë të zgjedhur të Allahut, janë të dërguar të Allahut, janë të frymzuar nga Allahu xhaleshanuhu dhe kanë cilësitë e tyre, kanë vetitë e tyre, janë të mbrojtur, janë të pagabuar, janë të garantuar me xhenet. I kanë disa specifika, disa privilegje, disa karakteristika që nuk i kanë njerëzit tjerë në përgjithësi. Prandaj pas vulës së pejgamberis, pas Muhammed alayhi salatu wasalam nuk pati më shpallje, nuk pati vaj, nuk pati frymzim dhe lirisht mund të themi se këto as nuk krahasohen, as nuk afrohen me frymzimet që u ndodhen pejgamberëve në përgjithësi e Muhammed alayhi salatu wasalam në veçanti. Shpresojmë që ta përmirësojmë njëve shprehit tona gjatë fjalëve, sepse ndoshta shumë kush me këto fjalë pak që po janë më të rona, po mendon se ka bërë diçka të re. Me të vërtetë sot kemi shumë shprehi që ne janë mbave në fjalimet tona, në ligjëratët tona, ndoshta shumë kush i përdor, po në shumë të rasteve këto janë të veçanta për njerëz të veçantë, për dërgumë Zotit, apo në disa raste përdorin edhe si fatë Zotit, cilësi Zotit, Zotit na rujt prej disa njerëzve duke menduar se ata kanë arritur aq lart. Po, mbi natyrshëm që nuk ka mundësi. Bashkë fëndi, po më intereson të ashtë di në ato momente para se të vinë të pejgamberloku Muhammed a.s. Para se të vinin këto mënyre dhe këto forma shpallës. Pa tjetër që pak duhet prekim edhe në gjendjen e Arabëve, gjendjen e njerëzën përgjësi në atë kohë para se të vinë të pejgamberi. Dhe pejgamberi a.s. kishtë jetuar mesin e atyre njerëzë 40 vjetë. Si ishte ajo gjendje para se të vinë të shpallja hynore, Kurani familjar për mbrëmje njerëzimin? Po naturisht dihet se sipas historisë islame tregohet se gjendja e asaj kohe ishte alarmante. Ishte në kulminacion të së keqes. Varrosnin vajzat e vogla për sëgjalli, ushtrohej prostitucion, përdorej alkohol, bëheshin gjëra të cilat ishin shumë negative. Ishim shumë dukuri negative të asaj kohë, mu në periudhën. Mbi gjitha adhuroheshin me qindra e qindra idhuj. Idole, idhuj, besim në shumë zotna, të gjitha gjërat të cilat janë më negative të mundshme, ndodhin në kohën para ardhjes, para vahit, para shpallës e pejgamberit alayhi salatu wasalam si pejgamber, apo më mirë të themi para fillimit të zbritjes së Kur'anit. Pejgamberi alayhi salam nuk pajtohej asesi. Gjithmonë vetmohej, gjithmonë nuk pajtohej me dogmat, zakonet dhe traditat e popullit të vet, e njerëzve të vet, e mesit të vet dhe gjendja e asaj kohë pra ishte kaotike, ishte shumë e keqe, sepse tham edhe në fillim ne është një tematik goxha e gjerë, kemi shumë çka të shpjegojmë, të tregojmë.
por pa desht me u thëlluar në, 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 në histori, në, në detaje se pik për pik cilat ishin ato negativet asaj kohën. Ne mund të themi se edhe diçka tjetër na interesoi ashtu pasi që hirëm atë periudhën para se të vinte pejgamberi sa do sëron para se të vijë pejgamberi. A kishte paralajmëru dikur se do të vinte ndonjë pejgamber, do të bënte revolucion në popull, në barbotën, do të ndryshonte gjërat? A kishte paralajmëru ndonjë libër shajt më hershëm apo njerëz cilët kishin lexuar për këtë gjë? Padyshim se po. Ardhjën e pejgamberit alayhisalatu wassalam e tregoi Isau alayhisalam. Ai pejgamberi i Zotit i cili i parapriu Muhammedit alayhisalatu wassalam. Për këtë çështje tregohet në Kur'anin e Kerim më së miri ku Allahu xhallashanu thot bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ileykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد صدق الله العظيم çdon thot përkujtoi kur ju tha Isau i biri Meremes o Izraelit vërtet un jam i dërguar i Zotit tek ju për të vërtetuar të vratin dhe për t'ju paralajmëruar për një pejgamber që do të vijë pas meje emri i cilit do të jetë Ahmed Muhammed do thot këtë kishte paralajmëruar Zoti Isa 6 shekuj më parë. 6 shekuj, 600 vite para ardhjes së pejgamberit alayhiselam e kishte paralajmëruar Hazrat Isa popullit të vet, njerëzve të tij në përgjithësi e besimtarëve të tij në veçanti se do të vijë një pejgamber emri i cilit do të jetë Ahmed Muhammed dhe erdhi pejgamberi jon Muhamedi alayhiselatu selam me shpallën e tij, pra me vahin e tij në kohën kur kriza e kaploi vendin në përgjithësi e gadishullin arabik në veçanti. Pa dyshim që ky paralajmërim na jep të kuptojmë shumë gjëra që ndoshta njerëz të shumt do duhej t'i besonin vetëm për hir të asaj këtij paralajmërimi don që ishte bërë para 6 më shumë se 6 shekuj. Mirë, bashkim efendi, si e përjetoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpalljen me zbritjen e këtyre ajeteve të parë të Kuranit? Më së miri na tregon kjo çështje. Pejgamberi alayhis salam edhe para ardhjes së vahit shpalljes, edhe në ditët kur po i afrohet vahi shpallja, vetmohej në net të tëra. Më së miri transmetohet nga njëra prej bashkëshorteve të pejgamberit alayhis salam, Hazreti Aisha radhiyallahu anha, e cila ka thënë për herë të parë kur pejgamberi alayhiselam ka filluar të marr shpalljen, ishin ato ëndra të mira që i përjetonte në gjumë. Vetmohej në shpellën Hira dhe lutej në të net të tëra, para se të zbriste te familja e tij në Mek që të furnizohej. Pastaj kthehet tek Hatixhaja e furnizohej. Po ashtu derisa i erdhi e vërteta kur ai ndodhej në shpellën Hira kur i erdhi Meleku Gjibril Angeli dhe i tha lexo. Nga këtë transmitim i Hazreti Aishës radhiyallahu anha ne po kuptojmë se pejgamberi alayhisalatu wassalam e përjetoi një lloj befasie, një lloj diçka të re se po ndodhte në vetveten e tij, në trupin e tij, në ndjenjat e tija. Po ndodhte një diçka e pa parë për pejgamberin alayhis salam. Nga kjo thënie kuptojmë se Resulullah alayhis salam vetmohej në net të tëra, meditonte, sepse siç tham edhe më parë, njerëzit e asaj kohe besonin në shumë zotna, në shumë idhuj, në shumë idole, saqë pejgamberi alayhis salam kur e bëri shtrimin e Mekës, që po ashtu ndodhi në muajin e madh të Ramazanit, sepse në këtë muaj të madh ndodhen shumë ngjarje madhështore në historinë islame, të cilat vlen të shënohen me shkronja të arta në analet e historisë botërore në përgjithësi, po dhe historisë islame në veçanti. Pra, pikrisht në muajin e madh të Ramazanit, në 10 ditën e fundit të Ramazanit, pejgamberi islam vetmohej, siç po na tregon kjo thënie e Hazreti Aishës radhiyallahu anha, dhe her pas here vinte
dhe furnizohe me ushim tek bashorti ati Hazret Hatijja radiallahu anha. Do thot ishte bëhe dashme për të vetmija, dëshonte të vetmohej. Dhe kërkonte atë realen, kërkonte disi e dinte atë hynorën, sepse me të gjitha ato doke, me të gjitha ato besime dhe tadita, pejgamberi alayhiselam asnjëherë edhe para kohës se të zgjidhe pejgamber gjatë periudhës 40 vjeçare sa ishte si jo pejgamber, nuk i kanë pëlqyer asnjëherë ato doke dhe ato zakone dhe ato besime të njerëzve të asaj kohe, derisa i erdhi e vërteta, derisa i erdhi meleku Xhibril dhe i tha ikra, lexo, ikra bismi rabbike alladhi khalaq, lexo me emër të Zotit tënd i cili të krijoi. Ata të cilët kanë vizituar Mekën e ndritshme, ata të cilët e kanë vizituar Kabën, shumica prej tyre ndoshta kanë pas fatin dhe kanë pas mundësinë që ta vizitojnë Xhebelun Nurin, kodrën e dritës, kodër mbi kodra, sepse Mekëja përbëhej prej disa kodrinave, ndërsa kodra më e lartë, më e madhe është Xhebelun Nuri, vendi ku pejgamberi alayhiselam i erdhi vahi, vendi ku pejgamberi alayhiselam i erdhi pra shpallja. Dhe është një prej kodrinave e mundimshme për të mri deri te ajo. Dhe ata haxhi të cilët shkojnë në haç, nuk është prej obligimeve, prej kushteve të haxhit vizita e Xhebelun Nurit, por nga dëshira dhe nga pasioni se ku fillohet zbret e Kuranit, shumica haxhive tan e vizitojnë vendin e shpalljes, e vizitojnë Xhebelun Nurin dhe gjatë rrugëtimit në atë tatë pjetë thik që është ajo rrugë, pra meditojnë mundimin dhe sakrificën që ka perituë pejgamberi alayhiselatu selam. Dhe lirisht mund të themi ajo që përjetoi pejgamberi alayhiselam ishte një ndjenjë e përzier se ende nuk e dinte sakt se çka po ndodh me të, se ky do të jetë vula e pejgamberisë, ky njeri do të jetë shëmbëltyra e njerëzimit, do të jetë ai njeri, ai pejgamber që të gjithë do ta kanë uswetun hasene, do ta kanë yrnik, shembull, model dhe mostër, dhe do të jetë vulë e pejgamberisë. Ky nuk e dinte se Allahu xhaleshanu e krijoi për vetveten e tij, e krijoi enkas për çefin e tij dhe çdo moment e bashkoi emrin e tij me të pejgamberit alayhiselam, la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Pra pejgamberi alayhiselatu selam i gëzonte apo do t'i gëzonte mas vahit shpallës ato privilegje, ato karakteristika që nuk i gëzoi ndonjë pejgamber para Muhammed alayhiselatu selam: vule pejgamberis, shpallje Kuranit, krojke utherit, Isra'ja, Miraxhi, e shumë e shumë privilegje dhe karakteristika që i dha Allahu xhaleshanuhu Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Elhamdulillah që ne jemi ummeti Muhammed alayhiselam dhe shpresojmë në shefatin e tij. Dhe lirisht mund të themi se ajo që ndodhte tek pejgamberi selam ishte një ndjenjë e përzier. Bashkë fundi pikrisht atë që përmend më herët, pra se në 10 netshin e fundit të Ramazanit, siç thuhet në fund të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në natën e Kadrit, ku thuhet kërkoni atë prej 10 netshëve te këtë fundit të Ramazanit 21, 23, 25, 27 dhe 29, por më shumë ti që ka argumente thuhet për natën 27 të Ramazanit. Thotë se ka fillu zbes Kurani. A thu pikrisht për këtë gjë edhe muaj i Ramazanit e ka njërin për emërtimeve të ti për muaj i Kuranit, përveç emrave të tjerë që ka muaj i Sabrit, muaj i Agjerimit dhe shumë emrat të tjerë? Naturisht se po, sepse është muaj i Kuranit. Në fillim të bashkëbisedimit të ligjratës tonë, cekim ajetin kuranor: Bismillahirrahmanirrahim, shehru Ramadan, në ledhi unë zile fil Kuran. Muaj Ramazanit është muaj në cilin fillojt zbret e Kurani, dhe lirisht mund të quaj muaj Kuranit. Lirisht mund të quaj muaj Kuranit, sepse pikrisht në këtë muaj fillojt të zbret e Kurani, në 10 ditën e fundit të Ramazanit, dhe duhet të dim se fillojt të zbret e Kurani,
jo se zbriti i tëri për një herë komplet. Kurani zbriti për 23 vite e sa muaj. 13 vite zbriti në Mekë dhe 10 vite zbriti në Medine. Pra vahi, shpallja, pasi që tema jonë është për vahin, për shpallin, vahi pejgamberit selam i erdhi 13 vite në Mekë dhe 10 vite në Medine. Dhe për këtë arsye ndahen në periudhën Mekase dhe periudhën Medinase. Ma dhe edhe surët ndahen në këtë proporcion. Edhe surët Mekase dhe ato Medinase, naturisht. Desha të them se pas zbritjes së së ajeteve të para të Kuranit, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i vetmuar. Pejgamberi alajhi wasallam i vetmuar në arshpell. U kthy në shtëpinë e tij tek bashorti i tij, Hazreti Atijja radhiyallahu anha dhe i tregoi për atë që i kishte ndodhur. I tregoi për rrëfimin që i kishte ndodhur. Hazreti Atijja radhiyallahu anha e informoi, e tregoi një farë verekatu i bën Nufel, i ashtu quajtën, një plak i shtyrë në mosh, e tregoi, i tregoi pra për atë se çka i kishte ndodhur pejgamberit alayhis salam. Verekatu i bën Nufeli e tha thënien e tij të njoftun që dihet atë thënie që ja tha pejgamberit alayhis salam, i tha kështu: Pasha atë në duart e cilët është shpirti im, vërtet ti je pejgamberi i këtij populli. Ah, si kur të isha gjallë, në ditët kur ata do të leqitnin, do të izolojnë, do të kisha ndihmuar pa rezervë. Ky ishte një person i shtyrë në mosh dhe ishte prej pak besimtarëve që kishin mbetur nga koha e Hazreti Isës alayhi salatu selam. Dhe ky dinte se Hazreti Isa tregoi se do të vjen një pejgamber. Në shpallet e mëhershme tregoi Hazreti Isa se do të vjen, që e lartësituam, e përmendëm në temën tonë, ligjratën tonë, dhe ky po i thot pejgamberit alayhis salam, vërtet ti pejgamberi i paralajmëruar, ah, si kur ti isha gjallë, do të kisha ndihmuar pa rezervë, kur ty kanë me izoluar, kanë me të leqit, sepse verekat i ben Nufeli e dinte se Muhammedi alayhis salam do të hase në sakrificat e shumta, në problemet e shumta, gjatë vahit, gjatë shpallës, që do t'ja binte Allahu Gjeleshanu. Në këto qaste befasije, pejgamberi alayhis salam dëshiroj të pushon të pak dhe po i thot bashortës e ti, Hazreti Atijës, radiallahu anha, më mbulo. Deshi pak të pushonte. Pas pak qastësh, pasi që pejgamberi alayhis salam erdhi nga Xhebelu Nuri, nga kodra e dritës, i erdhen ajetet e para kuranore, filloi vahi nga Allahu Xhelashanuhu dhe pas kthimit te familja e tij, ushtritë të pushonte, kërkoi nga bashorti ati të abulonte, erdi ajeti tjetër kuranor, erdi fjala tjetër kuranore që po i thot Allahu Gjeleshanuhum, Bismillahirrahmanirrahim, ja e juhel mudethir, kum fë endhir, o ti që e mbulue, zgjohu dhe thirë, zgjohu dhe tërhiqja u vrejtjen më një farforme, njerëzve tati mesi, njerëzve tasaj kohën veçanti, edhe të tjerëve në përgjithësi. Dhe prej këti momenti pejgamberi alayhis salam e kuptoi misionin e tij, e kuptoi qëllimin, se çfarë qëllimi kishte Allahu Xhelashanuhu që ta zgjedhte për pejgamber, për të dërguar të tij dhe t'ia dhinte vahin, shpallën pejgamberit alayhis salam. Dhe prej këti momenti pejgamberi alayhis salam e kuptoi se misioni i tij ishte t'i ftonte njerëzit në besim në Zotin e vetëm një, dhe burra e gra ti silte, ti binte, ti mësonte me formulën La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Dëshme fëndi, në fillim përmendet se Allah Gjeleshanu kishte dërguar pejgamber të shumët me shpallje të ndryshme, dhe se cili që vinte pas ti e vinte me shpalljen hynor nga Zoti, dhe që detyroheshin njerëzit të ndiqnin mësimet asaj të fundit, ndërsa ato të parët pra anuloheshin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte pejgamberi i fundit pas ajeteve kuranore, sipas asaj që besojmë, dhe me të zbriti edhe Kurani, ky libër i Zotit. Por ka edhe shumë njerëz pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam
që pretendonin se Zoti u kishte dhënë atyre shpallje se kinse janë pejgamber, madje edhe ditët e sotme kemi, edhe këtu tek ne ndoshta ka, por dëgjojmë në televizionet e ndryshme dëgjojmë se qen ka një pejgamber një dërguar pas ka ardhur me një shpallje. Ç'është e vërtetë e këtyre? Po ne edhe më lart të cekëm se frymëzim, inspirim nuk do të ketë mundësi të kenë njerëzit e zakonshëm dhe elhamdulillah ne muslimanët besojmë se Muhammed Resulullah është vule pejgamberisë. Kurani është kushtetuta e fundit hynore, ligji i fundit hynor, vahi i fundit, shpallje e fundit nga ana Allahut Gjeleshanuhu. Dhe pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam, atë që ceket ju Faruk Efendi, është ardhja e një pejgamberi të rrejshëm apo paraqitja e një pejgamberi të rrejshëm që quhej Muselleme Kedhabi, më njëherë pas kohës së pejgamberit selam, pas vdekjes së pejgamberit selam në kohën e Hazreti Ebu Bekr Siddiqut, që dihet mirë se Ebu Bekri radhiyallahu anhu i shpalli luftë atij. Ajo luftë ishte lufta e Yemamës që bile humbën jetën edhe 70 hafuza, 70 hafuza të Kur'anit. Pra, i shpalli luftë ti pejgamberi të rrejshëm. Është pretendue, edhe ndoshta do të pretendohet edhe tani, edhe në vazhdimësi, edhe deri në kiamet se do të ketë ndonjë person i cili do të jetë i dërguar, do të ketë inspirim, do të ketë vahi, po nuk ka mundësi të ndodhë kjo, sepse ne muslimanët dim, kemi bindjen, na është të regu në Korani Kerim se Muhammedi a.s. është vullë pejgamberisë, edhe në haqin lam të mirës pejgamberi a.s. e ka të citu këtë ajet kuranor, Bismillahirrahmanirrahim, eljome, ekmeltu lekum dinakum, wa atmemtu alejkum ni'meti, wa raditu lekumul islam e dina, sot e kumpërsos fejnë të ujë. Prandaj, fjalet e para të ajetit kuranor po na tregojnë neve se feja jonë është e përsosur. Nuk ka nevojë më të shtohet në to diçka, nuk ka nevojë më të hiqet në to diçka. Kjo kushtetutë hynore, ky libër hynor i Allahut Xhelashanuhu, nuk ka nevojë të shtohet diçka në të, sepse është i ardhur nga Allahu Xhelashanuhu nëpërmjet melekut Xhibril tek pejgamberi alayhi salatu selam. Dhe është i kompletuar edhe është i garantuar nga Allahu Xhelashanuhu, ku Zoti Xhelashanu Kurani Kerim thot Bismillahirrahmanirrahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Me të vërtetë ne kemi zbrit Kuranin dhe ne do ta ruajmë. Është një shpallje, është një libër hynor që erdhi pra nga Allahu Xhelashanuhu nëpërmjet melekut Xhibril tek pejgamberi alayhis salam i pandryshuar. Dhe mrekullia e ti qëndron i mbajtun përmendsh në kokat e miliona hafuzeve në bot, që edhe nëse nuk do të ketë Kur'an të shkruar, do të ketë kokat e njerëzve, kokat besimtarëve, kokat e hafuzeve, të cilet e din Kur'anin përmendsh, pa ja mungue asnjë germ, asnjë shkronjë të vetme, jo një fjalë apo një fjali. Dhe ajo që i zbriti pejgamberit alayhis salam, ai vah, kjo kushtetutë hynore është ruhet dhe do të ruhet deri në ditën e kiametit. Bashkim efendi, jemi minutat e fundit të emisionit tonë, po na afrohet edhe iftari. Do të kishim pas dëshirë ta marrim një mesazh nga ju për gjithë teleshikuesit tan në lidhje me temën, por edhe në lidhje me agjërimin e këtij muaji të Ramazanit. Urdhërani. Po mesazhi jon është atë që e tha pejgamberi alayhis salam në hutbën lamtumirse, në haxhin lamtumirse. Po wala dy gjëra amanet. Nëse do t'u përmbahni atyre, do t'jeni të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër. Nëse nuk do t'u përmbahni atyre, do të jeni të humbur në këtë botë dhe në botën tjetër. Jeta e kësaj bote po kalon. Edhe në zëngjinllëk, edhe në fukarallëk, edhe në pozit, edhe pa pozit, edhe në të gjitha format dhe mënyrat që i posedon individi që i ka njeriu, kjo bot është kalimtare. Kullu men aleha fan. Çdo gjë është kaluse.
edhe muaj i madh i Ramazanit po na kalon. Ndoshta dikush ka bëhet derë dhe gale se a thua po na vjen Ramazani, do të na merre koha nxeht, do të kemi mundësi të agjerojmë, nuk do të kemi mundësi të agjerojmë. Elhamdulillah, Allahu e fladiti e boni mrekulli dhe ata të cilët agjerojnë janë të lumtur. Kan atë kënaqësinë shpirtërore kur vjen iftari, kënaqen dhe kur do të dalim para Allahut, kur do të takohemi me Allahun xhaleshan do të kënaqemi. Jemi të kënaqur në këtë dunjë sepse po i përmbahemi fjalës së Allahut xhaleshanuhu. Sepse Allahu enkas ka më shpërblyer për agjerimin, ku thot në hadithin kutsi e saumuli wa ana ajzibihi, agjerimi është për mua dhe un do t'ju shpërblej për atë. Kemi me pas shpërblim special, do të hymë në xhennet nga dera quhetun Rayan. Kemi me pas specifika dhe karakteristika që dikush tjetër nuk do t'i ketë. Andaj besimtarë të nderuar, ju që privoni vetveten e juaj nga këto ditë të bukura, nga këto net të ndritshme të Ramazanit, ejani e bashkohuni me ne, sepse shumë njerëz ishin Ramazanin e kaluam me ne, po nuk janë këtë Ramazan, janë në botën tjetër. Dhe shumë prej neve jemi në këtë muaj të madh të Ramazanit dhe a thua do të kemi mundësi ta përjetojmë Ramazanin tjetër. Dhe besimtarë të nderuar, lutja ime e fundit dhe jona në përgjithësi është lutim që Allahu na pranoj agjerimin ton, dhe bindën edhe ata cilët nuk janë në këtë urdhën të Allahut, sepse thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i humbur është ai që vetvetes e tij i ndalon këto mirësina që i kemi ne gjatë këtij muaji, se edhe të mirat në këtë muaj rriten, shumë fishohen, shtohen, 700 e pa kufi, veprat e mira pozitive pra na shumë fishohen në këtë muaj, na rriten në këtë muaj. Lutim që Allahu të shtrazime ne, lutim që Allahu xhaleshanuhu na këtë pranua agjerimin që kemi agjeruar sot dhe ditët në vijim që vijin na lehtësoj agjerimin, na ruaj nga zjarri i xhehenemit dhe në botën tjetër na shpërblej me xhenetin Firdaus. Amin, amin për këtë dua dhe lutje. Dhar Zotit ne për në gjithë të dua. Amin. Çdo dua të çdo njeri që bën dua lutje gjatë këtyre ditëve, Allah xhaleshanuhu e pranoft. Bashkimi fundi edhe njëherë falënderoj në emër timin, në emër stafit të besës. Për kohën që gjithet erdhët dhe sonte bashku pra u munduam sa do pak të kuptojmë diçka nga shpalljet hyjnore, me shpresë se të lëshkuesit tan kanë dëgjuar dhe kanë kuptuar atë më së miri. Dhe për fund e kemi një dhurat nga sponsori i emisionit, Lokumi, Evropa. Faleminderit. Inshallah, gjithmonë. Zoti ashtu të bereqetë. Me mëmbëlsira. Faleminderit edhe një herë, Zoti ju shpërblet me të mirat e tij në dynjë dhe në ahiret. Të nderuar të shikues, po hym nga sonte në 10 nitët e mesme, 10 nitët e mesme të këtij muaji të Ramazanit, agjerimit, në të cilët janë klasifikuar si net të faljes. Prandaj të shfrytëzojnë maksimum këto net për ta kërkuar faljen e Allahut xhaleshanu me shpresë se Zoti do të na ketë bërë mëshirë në këto 10 netët e para pra të muajit Ramazanit. Por mesazhi i jon për sonte le të jetë ajo siç përmendi edhe Hoxha, pasi që biseduam dhe folëm për shpalljet hyjnore. Në veçanti për Kur'anin, ky Kur'an, libër i Zotit, mos tjetë vetëm libër i cili do tjetë në përraftet e vitrinave dhe ormaneve tona për t'i zbukuruar ato, por spakun këtë muaj të Ramazanit ta marim në dorën tonë këtë Kur'an, këtë libër Zotit, këtë shpalli hynore, këtë shpalli që e ka bërë Zotit kushtetut për gjithë njerëzit për t'u larguar në këtë këqije dhe për t'u afruar të mirave, ta marim, ta lexojmë dhe shpletojmë. Së paku nuk themi të lexojmë me orë të tëra, por së paku 5 minuta në ditë kuptojmë diçka se çka ka dashur të thonë Zoti pra në këto ajete për të mirën tonë. Ju përshëndes, unë Faruku Kallo dhe ju lë në përkujdesin Allah xhaleshanuhu me shpresë të takohemi në emisionin tjetër të radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.